Shtetet e Bashkuara i bëjnë thirrje serbisë të lirojnë zëvendës drejtorin e policisë së Kosovës Dejan Janković, i ndaluar të mërkurën në pikë kalimin kufitar të Jarinjës që lidh Kosovën me Serbinë. Sipas autoriteteve, Janković dhe zyrtar të tjerë policor ishin mes më shumë se 1400 shtetasve të Kosovës që u ndaluan nga Serbia teksa po kalonin tranzit në këtë vend. Pas një takimi me presidentin Vjosa Osmani, ambasadori amerikan në Prishtinë Jeffrey Hovenier u shpreh shumë i shqetësuar lidhur me zhvillimet e fundit. Ne jemi të shqetësuar sepse ato e njohim prej disa vitesh dhe e dim që ka investuar kohë dhe energji për komunitetin serb dhe policinë, duke ndihmuar dhe siguruar integrimin e suksesshëm të forcës policore që u shërben të gjithë qytetarëve të Kosovës, pavarësisht etnisë së tyre. Për shembull, ai ka luajtur rol edhe në mbikëqyrjen e njësisë që ofron mbrojtje për monumentet e trashëgimisë kulturore, përfshirë edhe manastiret ortodokse serbe, në një mënyrë të fuqishme, kuptim plot dhe efektive. Ne jemi shumë të shqetësuar dhe shpresojmë që i të lirohet. Sa kaq Bashkimi Europian deklaroi një ditë më parë se me ndalimin e udhëtarëve dhe autobusëve nga Kosova në kufit e saj me Hungarinë dhe Kroacinë, Serbia kishte shkelur marrëveshjen për lëvizjen e lirë. Hovenier dhe SBA pajtohet me vlerësimin e BE-s për këtë çështje, duke shtuar se Washingtoni si mbështetës i procesit të dialogut pret që të gjitha marrëveshjet e arritura në Bruxelles të respektohen dhe të zbatohen. Thirrje për lirimin e Janković dhe ulje të tensioneve bëri edhe ambasadori gjerman në Kosovë Jorn Rode, duke cilësuar të papranueshëm ndalimin e zyrtarit policor.